72% Vetëvendosje. Njëjtë, nuk ka institucion i cili e ka delegitimu votën e tyre. Nuk ka institucion në Kosovë. Nuk ka institucion. Okej, edhe reagim Maliqi, pastaj Drenoni ka. Nuk kem shka me bisedu për Listën Serbe. Ajo është vetë përjashtu, me që është në regjimin e Beogradit, nuk po flasim për ta. Asnjë subjekt jo nuk do me hyrë qeveri me ta. Kryeziu po thotë duhet përfshihet, duhet përfshihet. Kryeziu po thotë duhet përfshihet, zoti Maliqi. Ne po bisedojmë sonte kush si me bo qeverinë ta subjektet tjera. Ata 10, jo 10, 9 janë ata, janë me Beogradin, janë në kur të kryet procesi dialogut, atëherë do flasim për integrimin e tyre. Vetëm pak, Maliqi, je duke i dhënë drejt faktit edhe përqasjes Vetëvendosjes që e ka përjashtuesin ndaj Jo vetëm, jo, ata janë vetë përjashtu. Ata janë vetë përjashtu. Ata janë vetë përjashtu. Vetë përjashtu? Vetë përjashtu. Nuk mendoj. Vetë përjashtu. Pse s'mendon Kryeziu? Ata kanë qenë pjesë e institucioneve të Kosovës, vazhdojnë të jenë pjesë e institucioneve të Kosovës. Ata janë keqpërdorues nominal të drejtës për të qenë pjesë e institucioneve. Edhe do t'ia shpjegojnë qytetarëve se ajo kon manipulim klasik. Ata e kanë pas statusin dual gjatë luftë gjithë kohës. Prej do të thënë kanë qenë kanë votuar edhe në Serbi edhe diçka. Gradualisht ju kanë marrë qytetarët dhe deputetë formalisht që kanë votuar në Shqipëri. A mo zoti Maliqi, a duhet na si shumicë tash ti ta thellojmë këtë jazin e qati vetë përjashtimit tyne, apo na duhet që t'i integrojmë ata dy? Në këtë moment, në këtë situatë, që po duhet më zgjedh ata askush nuk e llogarit ata as për numra. Aty si di zoti Maliqi. Është vërtet që ekuacion, në ekuacion nuk është duke vendosur. Zoti Maliqi. Pragmatike, praktike, nuk është historia. Zoti Maliqi. Se këtu unë ideologizoni ju. Jo, nuk pe ideologizojmë, kemi të bëjmë me situate mbamendjes historike, institucionale, politike në Republikën e Kosovës. E di, po, hani, e keni shliru, po, ju e keni shliru. Jo, kush jena na? Po, e di, e Vetëvendosje. S'jam unë Vetëvendosje. Atëherë, pa e din qysh. E keni përzon ata, di. Atëherë ju PDK-ja, në qoftë se na Vetëvendosja e paskum shliru, ju PDK-ja e keni prit ka 6 orë, ka 6 ditë me po koalicion me ta dhe me ja qitë kushtet aty. Po, mirë, normal. Masi na Vetëvendosja. Ke drejt, pse jo, janë deputet parlamentit të Kosovës. Bota po etiketon zoti Maliqi edhe është e padrejtë dhe jo korrekte. Po jo, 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 propaganda ju ka qenë pas S'është propaganda, kjo gjendje faktike. Lista Serb, Lista Srpska. Me çat, a ka bën nënshkrim me PDK-n tënde? Sukseset tona e keni izolu Kosovën, apo? Kush e ka izolu? Vetëvendosja. Po ai s'ta ka njoft Lista Srpska, e ki pas Radoiçiqin. Na ka izolu. As ta një realitetin. Në Evropë edhe ka nënshkru koalicion. Ama Maliqi tha ata janë vetë përjashtuar, nuk është që i mbrojti në asnjë variant për srpskët. Ta janë vetë përjashtuar për shkak lidhjeve tyre që i kanë edhe për shkak paqartësisë që e kanë e kanë ambiguitetin që kanë shfaqur vazhdimësi se janë lojal të Beogradit. Për çka jo, bjen çka janë? Jo. Kur je lojal ndaj një Beogradi që don me çtu. Edhe s'nje, po mirë mirë. Për çka janë se kam as zoti Maliqi? Ata kanë të drejtë në përgjegjësi të cilat e ka marrë Kosova në asociacionin e Kosovës, përgjegjësi të cilat nuk është duke e përmbyllur Kosova, edhe ata dalin nga institucionet e Kosovës si reagim drejt saj. I keqpërdorin ato drejta. Kush i keqpërdor ato? Srpska. Kryeministri Kurti që ka nënshkruar në orë, kryeministri Thaçi, ish kryeministri Thaçi, Kurti, Kurti s'ka nënshkruar. Jo zoti Thaçi. Jo zoti Thaçi, jo zoti Kurti. Ish kryeministri Mustafa që ka nënshkruar marrëveshjen. Kush i keqpërdor? Nuk është problemi te Thaçi, te Isa Mustafa, te Albini. Cilat kanë qenë kushtet e Listës Srpska edhe dalja tyre nga institucionet? Krijimi i asociacionit ligjor për keqpërdorimin e drejtës. Përgjegjësi cilën e ka marrë Kosova nga viti 2013 edhe hala nuk arrin ta realizoj. Kush? Kosova. Parlamenti i Kosovës edhe qeveria e Kosovës. Ka fjalë për marrëveshjen e vitit 2013. Po rrjedha gjonave qysh është? Pa rrjedha e gjanave ka vazhdu po. Po është një ligj, është parlament vetëm pak. Është parlamenti që e ka miratuar si ligj. Disa kryeministra e kanë si marrëveshje ndërkombëtare. Vetëm pak. Drenori kërkoi ndër vetëm pak. Flasim për historinë, se unë vetëm jashtë lojës janë Lista Serbe për këtë qeveri. Po janë jashtë. E qartë është kjo vetë për Për opozitën, a mund të konë brenda lojës? Me ato jo, jo, historia politike që kanë qenë brenda lojës. Jo, jo, Maliqi është duke thënë që ata janë vetë përjashtuar, është e qartë. Pozitive që keni fitu, vetëm për që ato e keni fitu, se njerëzit po mendojnë se vërtet është çliru veriu. Se janë largu. Çka ka ndodhur me veriun ashtu? E kemi ndalu. Po, është vërtet që është liru veriu, po 99-ën ama. 99-ën është liru veriu. Drenori urdhëro. Edhe jugu edhe veriu. Nëse Vetëm pak ta dëgjojmë. Gash, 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 gash. Ta dëgjojmë Drenorin, urdhëro. Se pati disa ndërhyrje, edhe ja bën pak me hile Drenori. Lista serbe, lista serbska se quhet. Pra me.